Ndërkohë të hënën para dite, në ambientet e Federatës së Basketbollit, u mbajt edhe konferenca për shtyp në prag të ndeshjeve, në prag të dy ngjarjeve të cilat na presin gjatë kësaj jave e deri me 5 gusht. Pra, kampanja para kualifikuese e senjorëve të Kosovës për Eurobasketin 2025 dhe organizimi i FIBA kampionatit evropian për meshkuj të moshës 16 vjeçare të divizionit C, që do të organizohet në Prishtinë nga 19 deri me 27 korrik. Pra, gjitha këto do t'i shohim në vazhdim në tregimin e përgatitur nga kjo konferencë shtypi. Përfaqësuesja A e Kosovës në basketbol është duke bërë përgatitjet e fundit për parandeshjeve para kualifikuese për Eurobasketin e vitit 2025 dhe duelin e parë ndaj Zvicrës, për derisa gjatë kësaj jave fillon kampionati evropian për grup moshat U16 divizionit C. Lidhur me këtë ngjarje të rëndësishme, gjatë ditës së sotme është mbajtur konferencë për media, ku të pranishëm ishin sekretarja e Federatës së Basketbollit të Kosovës Elvira Dushku, drejtori i përfaqësueseve Adriatik Raci, si dhe trajneri Rami Hadar e kapiteni Dardan Berisha. Fillimisht sekretarja Elvira Dushku foli rreth përgatitjeve të fundit. Unë më thonë që në aspektin organizativ, ndeshja do të mbahet mërkurën ora 8:45 në Prizren, në palestrën Sezai Suroj. Tashmë gjitha përgatitjet janë bërë. Biletat do të fillojnë të shiten që nga sot në Prizren deri të mërkurën kur është edhe ndeshja. Dhe në Prishtinë do të bëhet shitja biletave prej nesër. Bileta kushton 3 euro. Nuk do të ketë VIP bileta, do të shiten vetëm 1500 bileta, aso edhe Z palestra Sezai Suroj. Do të kemi pranishëm edhe dardanët, pra tifozët tonë të flak, të patë të cilës sigurisht se nuk mundemi me zhvillu këtë ndeshje, edhe djemë tonë normalisht që kanë nevojë për përkrojën e tyre maksimale. Krahas ndeshjes, përdu me cek edhe që në vizit zyrtare adit do tjetë edhe drejtori ekzekutiv i FIBA Evropës Kamil Novak, i cili do tjetë i pranishëm në ndeshjen Kosova-Zvicra, po një të nko a i do tjetë i pranishëm edhe në ndeshjen Kosova-Malta, ndeshja hapse Kosovës në FIBA U16 kampionatin evropian divizionit C, i cili po ashtu fillon të njëjtë ndit me 19 deri me 27 korrik në Prishtinë. Rreth këtyre dy ngjarjeve foli edhe drejtori i përfaqësueseve Adriatik Raci, i cili tha se gjithçka është gati për sfidat e radhës. Siç e dini shumica prej jush, përgatitjet e përfaqësuesve Kosovës kanë filluar me datën 1 korrik. Pjesa e parë e përgatitjeve është zhvilluar këtu, kemi qenë të akomoduar pikërisht në këtë hotel. Nga data 1 deri me datën 9, pastaj nga data 10 jemi zhvendosur në Prizren, sepse si pas planit para prak që kemi pas me trajnerin, ka qenë kërkesë e ti që të shkojmë atje dhe të ambientohemi sa më mirë në palestrën Sezai Suroj. Në vazhdim të konferences, trajneri Rami Hadar foli për synimet e Kosovës në para kualifikimet për Eurobasketin 2025. Ne kemi bërë shumë punë gjatë dy javëve të fundit, nuk mund të ankohem për punën e lojtarëve, ata kanë bërë gjithçka mirë. Duhet të fitojmë ndeshjen në këto para kualifikime dhe ky është synimi i parë. Hadar u shpres me mbështetjen e tifozëve, do të synojmë diçka më shumë. Kemi bërë shumë progres të mirë në dy javët e fundit, por nuk kemi mbaruar ende. Ndeshja kundër Shqipërisë na shfaqi disa mangësi që duhet t'i menjanojmë. Me mbështetjen e tifozëve, shpresoj se mund bëjmë diçka gjatë kësaj kampanje. Nga ana tjetër, kapiteni Dardan Berisha theksoi se skuadra është maksimalisht e përgatitur për këto dy ndeshje. Për këtë periudhën, më thonë që jam akontu përgatitur që disa që 17 ditë, më thonë që jam i kënaqur, kena ushtruar shumë, jam përgatitur. Më thonë maksimalisht s'ka qenë lehtë pas sezonit që ka përfunduar, na pas më shumë se një muaj, gati 2 muaj me pushim, kështu që po besoj që tash jena gati edhe kena me dhonë maksimumin. Berisha shtoi se skuadra është gati për këto dy ndeshje dhe shpreson shumë në mbështetjen e tifozve. Mërkurën është ndeshja e parë që është po besoj tepër me rëndësi për neve dhe po shpresoj që sala ka më mush, dardanet kanë me ardhë dhe zbashku për me mundu për me bo një fitore të madhe për neve.
Kujtojmë që Kosova të mërkurën e pret Zvicrën nëse za i suroj, e që do t'jetë ndeshja e parë në para kualifikimet për Eurobasketin e vitit 2025.